Geeksa dashur, përshëndetje, mirë se ritakohemi edhe këtë ditë pikërisht në Geek Room me mua Jonkën për të bërë atë që dashurojmë më shumë nga gjithçka tjetër. Të flasim për teknologjinë dhe për të marrë ABC-n e momentit për të kuptuar se si e ardhmja do të jetë pas jo më shumë se 4-5 vjetësh të paktën. Sot kemi goxha lajme në fakt. Do flasim për botën e Mobile World, vetëm nga Samsungu kemi disa lajme. Kemi zhvillime të reja nga Sony, kemi zhvillime të reja nga Xiaomi, kemi zhvillime të reja pastaj edhe për sa i përket botës gaming dhe vetë PlayStationit dhe sigurisht edhe kësaj jave do të flasim për robotik. Do të keni edhe sot mundësinë për të fituar plot dhurata nga Electronic Line, nga dyqan taksi, nga Alba Game dhe është pikërisht tani momenti duke filluar që tani duhet i bëni se s'bën share kësaj videos që jeni duke parë live streamin tek faqja jonë zyrtare në Facebook Tv Albania. Kështu që si gjithmonë u me çfarë fjala do luajmë sot. Edhe sot do të luajmë sepse këto serit e fundit po bëjmë një far revamp, një far rikujtese të lojrave më të mira dhe loja e momentit është pikërisht kjo Far Cry 5 e cila ka dalë në mars dhe është një nga 2 apo 3 lojrat tona të preferuara, kështu që do t'i rikthehemi edhe një herë sot. Kemi shumë gjëra për të diskutuar edhe sot, kështu që i lëmë llafet dhe i futemi punës. Shkojmë tek emri i parë kryesor i ditës së sotme që sigurisht nuk mund të ishte askush tjetër përveç Samsung dhe në fakt na ndajnë jo shumë ditë nga lançimi i atij produkti të cilin me zor po e presim atij produkti të cilin të gjithë e dashurojnë në fakt, që është pikërisht Samsung Galaxy Note 9. Fakt kur i pyet njerëzit kë preferon iOS-in apo Androidin, gjithmonë do kenë diferenca, ose thënë më shqip akoma iPhone-in apo Samsungun, por kur vjen puna tek Note-it gjithë dashurohen dhe të gjithë të pajtohen pra që është një nga këto produkte të cilat unanimisht janë nga produktet më të mira. Note 9 do të dalin në datën 9 gusht dhe kemi tashmë pamje të para se si do të jetë për sa i përket dizajnit, që do të jetë praktikisht jo në ndryshim kush e di krahasuar me produktet e mëparshme, por praktikisht të Note 9-ën. Vetëm në pjesën e pasme do të kemi një ripozicionim të fingerprintit, pra të sensorit të gjurmës së shenjës së gishtit dhe kamera do të jetë dual sigurisht. Me sa duket S Pen do të vi i updateuar dhe i pasuruar tashmë dhe me Bluetooth për accuracy ose për perfekcion të lidhjes me pikërisht me aparatin tënd dhe nga ana tjetër pasaj ajo çfarë ka bërë akoma më shumë lajm, sepse në fakt në vetvete do të jetë sigurisht një version më i updateuar dhe më i fuqishëm i para artësit të tij, por nuk është se kemi gjëra të reja të çmendura siç do të pritej në momente të tjera. Nga ana tjetër ajo çfarë po diskutohet goxha këto kohë të fundit është çështja e një bashkimi e një shkrirje të 99-s me S9 Plusin. Në një treg të tillë ku të gjitha kompanitë mundohen që të nxjerrin një version standard dhe pastaj nxjerrin një version më të upgradeuar dhe më të fuqishëm i cili do të jetë më premium, le të themi, Samsung ka disa alternativa, standardin, Plusin dhe në vetvete Note 9-ën. Çka nuk do të ishte një ide e keqe të paktën për ta provuar, le të themi, në ndonjë nga këto serit, të paktën tek 10-a pse jo, tek gjenerata e 10 e smartphone-ve, që versioni Plus i Galaxy-s të jetë tashmë Plus, domethënë Galaxy, Samsung Galaxy Plus dhe Note gjithsesi. Se sa do të zhvillohet, ngelet që ta shohim në vitet në vazhdim. Ngelemi përsëri tek Samsung, tek kompania Samsung, e cila kur vjen puna tek accessories, tek gadgets të cilat hyn në përdorim në përditshmërinë tënde, di mirë se ku të investoj dhe çfarë idesh të reja të propozoj. Po flasim për wireless charging dhe një nga padet më të mira të wireless charging sipas kritikës vazhdon akoma që të ngelet wireless charging pad i Samsungut, i cili në fakt të mundëson sigurisht karikimin e shpejtë, por nga ana tjetër dhe mënyrat nga më praktike për tu mbajtur dhe për tu pozicionuar. Me sa duket Samsung është tashmë një hap përpara të tjerëve, sepse është vetë Apple ajo e cila ka premtuar përpara 3 vjetëve më përpara që do të bënte një produkt për cilin po flasim, një pad i cili do të karikojë 2 smartphone në të njëjtën kohë, të cilët do të karikohen sigurisht në mënyrën të pavarur nga njëri tjetri, pra praktikisht mund të karikosh njërin dhe tjetrin dhe mund t'i heqësh dhe t'i vësh në kohën kur dëshiron të përdorësh njërin aparat dhe aparatin tjetër. Apple përpara 3 vjetëve ka premtuar për një aparat të tillë, por që kanë kaluar goxha kohë tashmë dhe me sa duket nuk kemi ndonjë shpresë për t'i vënë në zbatim. Samsung ka lançuar që do të ketë pra një produkt i cili do të karikojë me wireless
wireless charging, 2 smartphone në të njëjtën kohë dhe sigurisht pasaj në mënyrën më të shpejtë të mundshme. Mbetemi akoma tek bota e mobile dhe shkojmë tek një emër të cilin edhe këtë kemi xhan. Është Xiaomi e cila ka prezantuar tashmë, ka lançuar tashmë Xiaomi Mi Max 3 dhe nga vetë emri kuptohet që do të jetë alternativa më e madhe në dimensione, por edhe për sa i përket performancës nga vetë kompania, e cila gjithsesi vazhdon akoma që të ngelet brenda filozofisë së Xiaomis që të mundohen pra që të prezantojnë përpara botës teknologjinë më të fuqishme në çmime deri diku goxha të leverdisme. Xiaomi Mi Max është deri më tani smartphone me ekranin më të madh, sepse kanë shkuar në limite, le të themi. Ekrani është 6.9 inch, pothuaj 7 inch është nëpër masat e një tableti, por që vazhdon akoma të jetë një smartphone. Do të ketë një rezolucion prej diku tek 1080p dhe me sa duket bezels ose frame-i, korniza e ekranit nuk është zhdukur plotësisht, do vazhdoj akoma të ngelet aty, megjithatë është konsiderueshëm goxha e hollë. Dhe nga ana tjetër, ajo çfarë është akoma më interesante është bateria më madhe e prezantuar në një smartphone të kësaj kategorie. Është 5500 mAh, dhe është sigurisht e logjikshme, sepse në një ekran kaq gjigant dhe në një smartphone i cili supozohet që do të ketë nga 6 deri në 8 GB RAM, dhe nga 120 deri në 500 GB memorie internale, do të thotë që është gjithë ajo fuqi e cila duhet të ketë një bazë, një bërtham ku të mbështetet, dhe një bateri prej 5500 mAh besoj se do të dalë mban që të fuqizojë këtë lloj produkti. Xiaomi vazhdon akoma që të ngelet, le të themi, në krye të range-it të kategorisë të cilën synon, por avash po del mban që të konkurrojë me kompani të mëdha. Ngelemi përsëri tek bota e mobile dhe flasim kësaj radhe për një gigant tjetër si është pikërisht Google. Dhe kur flasim për sisteme operative, dy janë kryesorët, kryesisht tek po themi tek smartphone-et, dy janë kryesorët që vazhdon të ngelet Apple dhe Android. Pika kryesore ku Apple fiton krahasuar me Androidin është çështja që është një platformë vetme e cila kalon tek të gjitha produktet që Apple ka në dispozicion. Edhe laptopi, edhe tek smartphone-i, edhe tek produktet e tjera të prezantuara nga Apple. Android nga ana tjetër ka versionet e saj të dedikuara të veçanta, ka Chrome OS për gamën e saj të kompjuterave, ka Android për smartphone-et, ka Android Auto për makinat dhe ka pasaj versionet të tjera për produktet të tjera ku diun. Google, me sa duket, pas ka disa kohë që, dhe në fakt në momentin e parë që u shenjastrua nga mediat e përgjenjashtroi si lajm, po tashmë me sa duket që nga i vërtet, ka disa kohë që po punon për një sistem të ri operativ, i cili do të bëjë pikërisht këtë pra, ngushtimin e hapësirës nga njëri aparat tek tjetri, duke e bërë të mundur që të punojnë të gjitha me vetëm një sistem operativ, por në fakt do të kalojë edhe më tej. Quhet Google Fuchsia, nëse e thash mirë, por ta kem thënë mirë, dhe do të jetë një sistem operativ i cili do të punoj tek smartphone jo, do të punoj tek laptopi jo, i cili do të ketë pikërisht këtë sistem operativ dhe tek gjitha produktet e tjera. Në rast se ti ke hapur një tab, ta zëm tek Chrome-i, tek laptopi, këtë tabin do ta kesh mundësinë që ta kesh menjëherë edhe tek smartphone jo. Në rast se ke bërë copy tek një dokument i smartphone-it tënd, pasting do të mund ta bësh menjëherë tek device-i, tek aparati tjetër. Fushja do të ketë disa opsione të cilat do të fokusohen tek dizajni më i mirë që të jeti përshtatur tek të gjitha aplikacionat në kohë, por ajo çfarë është dhe akoma më emocionuese është fakti që do të jetë totalisht, le themi kryesisht i bazuar tek ajo çka do të jetë dhe e ardhmja e kontrollit të një aparati, tek voice commands e gjitha, e cila do të mbështetet fuqimisht tek Google Assistant. Me çfarë fjalë edhe për Google Assistant kemi lajme. Por kaq për sa i përket sistemit operativ të ri, i cili do të zëvendësojë në 5 vjet të paktën Androidin, i cili quhet Google Fuchsia. Jemi tek momenti që të luajmë dhe edhe njërë si që thash është pikërisht Far Cry 5, e cila në fakt ka ardhur me këtë kutinë me një special edition ku këtu brenda është harta interesante dhe e detajuar e të gjithë lojës, quhet pikërisht Far Cry 5. Është pra edicioni 5 i kësaj loje, të cilën do ta luajmë sot, ndërkohë që unë do t'ju kujtoj se të gjitha dyqanet e Alba Gameit ju i gjeni si gjithmonë tek rruga e Kavajës, tek Selvia dhe dyqanet e tyre më fundi që ndodhet pikërisht në blok. Ndërkohë Alba Gameit më çon një mesazh interesant për një skonto që kanë bërë në fakt për një 10% të gjitha produkteve të tyre,
të cilat mund t'i kesh në rast se disponon një kupon në menun e Vodafone Happy. Çka thos Alba Game dhe Vodafone po bashkëpunojnë, çka do të thotë se gjëja po bëhet serioze dhe Alba Game po rritet akoma më shumë. Për më shumë informacione më thonë që të shkoni në një nga këto 3 dyqanet edhe një herë tek të Alba Game-it. Dhe ndërkohë do t'ju rikujtoj që t'i bëni share edhe një herë video si jeni duke parë tek faqja jonë zyrtare në Facebook Tv Albania të videos live streaming, sepse në fund të emisionit do të publikojmë një pyetje nga Alba Game, në rast se përgjigjesh sakt, shpejt, ke bërë dhe share videos, do të kesh mundësinë të fitosh dhurata nga Alba Game. Pra njerëz, jemi duke luajtur Far Cry 5, është në fakt seria e fundit e gjithë sagës së çmendër të Far Cry-t, e cila në fakt ndjek një seri eventesh goxha interesant që kanë të bëjnë me, e para punës hapim hartën një herë të gjejmë në pozicionin që duhet. Elevator something. Good Samaritan, jo. Dhe historia, storyline është në fakt goxha interesant, ka të bëj me një kult fetar i cili po zhvillohet në një nga rrethinat e Montanës në New York, pra në një vend të vërtet në të gjithë botën. Try to take? Po. Në fakt edhe crafting mund bëhet, në fakt edhe tek Far Cry. Pra në Montana po zhvillohet e gjithë kjo situata, ajo gjëja aty po ka të bëj me ulëm, ata do t'jenë disa rebel. Pra në Montana po zhvillohet një farë religioni i nisur dhe i udhëhequr nga një person i cili e quan veten The Father, i cili ju ka shpërlar trurin një morie të madhe njerëzish me idetë e tij dhe predikimin e tij se ç'është mëkati dhe ç'është mëkati dhe ç'nuk është mëkati. Oh, Ariu! Përshëndetje Ariu. Po si drejt që mund të të vrasë dy xhaxhi Ariu, mirëpafshim Jugori. Bukur. Atëherë, këtë tipin e vram. Kjo zonja, kam shtypjen se është tipja që t'i jep armët. Po, kjo është shitse, kështu që e ringjallin përsëri. Dhe pra The Father ka krijuar këtë besimin, ky tipi që do ta vrisnim, loot, i marrim armatimet e të gjitha, dhe i ka shpërlar trurin njerëzve duke i bërë të besojnë që ai është i dërguar nga Perëndia, është një profet i cili ka shpërlar trurin e këtyre njerëzve dhe i detyron i çon ata pastaj që të krijojnë një vetë qeverisje. Pa pak a shumë një anarkita tamam nuk mund ta quash sepse është një person i cili po udhëheq të gjithë tjerët, por është një kaos i cili po mbretëron në këtë zonën e Montanës dhe praktikisht skuadra me cilën sherifi dhe në këtë rast personi të cilin ti po drejton, kjo është një bim të cilin dhe marrim, se si është crafting këtu pastaj do e shpjegojmë. Personi i cilin ti po lëviz, personazhi jot pra, sepse kjo është një first person shooter game, është një sherif i ri, një rookie, prandaj edhe her pas here i drejtohen me emrin Rookie, i cili po mundohet që i vetëm t'ia dalë mban të hedh poshtë të gjithë sistemin e krijuar nga The Father, sepse në fakt është vetëm mënyrë se si mund të shpëtojë gjallë nga ky vend, duke u ndihmuar pastaj dhe nga banorët e zonës, të cilët do mundohet që t'i rebeloj, sepse në fakt janë dhe vetë banorët e zonës, se cilët një pjesë e madhe janë të marrë peng dhe duke i liruar pastaj nga peng marrja, ata sigurisht do të bëhen palë me ty, por nga ana tjetër duke liruar edhe zonat të cilat janë të pushtuara, këto janë dëlbit, të cilat shërbejnë për të identifikuar ku i kemi armiqt. Në fakt është dëlbie e cila, sepse është gaming, mund të shohit deri diku edhe përtej mureve, duke të lokalizuar armiqt. Oh shit, mos më thuaj që kemi në një qenë aty që mund nga zbuloj vëndin e fshejes. Qeni është i burgosur. Nuk është miku jo në qeni, kështu që do të kujdesemi. Dhe ideja është që të shikosh gjithë pozicionet e i ketë shënuar pastaj të gjithë dhe mund të shohësh dhe përtej mureve ku ndodhen. Këshillohet që të gjitha vrasjet që do bësh, t'i bësh në mënyrë sa më të heshtur, sepse para punës në të fazë ku jemi fillestar dhe niveli i armatimeve, le të themi, është akoma rookie, është akoma i vështirë, sasia e plumave që mund të marrësh, e municionit që mund të marrësh me vete është e limituar, aftësitë tua për të hequr qafe armiqt janë akoma të limituara. Dikush më ashtu. Mirëpafshim.
Dhe dhe shqip, okej, pasi lokalizuam, që kam shtypjen ka akoma njerëz tjerë për t'u lokalizuar. Ai tipi atje duhet jetë një armik, yes. Okej, dhe siç mund ta shihni ai tipi po merr mishin e derrave, sepse është një zonë e izoluar ku ata duhet që të ushqehen ose të jetojnë me resurset që vetë vendi i izoluar ju ofron. Kështu që duhet bësh okej, po djegin gjithçka, kjo nuk është gjë e mirë. Do të futem veprim. Atëherë, let's go. Do të dalim nga anët e tjera që mos na dallojnë. Dhe nga një anë pastaj edhe ti vetë duhet bësh crafting të pa ato lulet që mora pak më përpara, me ato lulet dhe me pjesë të tjera dhe me ingredientë të tjerë mund të krijosh bombat Molotov dhe bol gjëra të tjera. Okej, unë kam shtypjen se ata do të jenë pak, kështu që një hoqim qafe. 2 hoqim qafe. Kemi dhe një tip atje, jo, kemi 2 tip atje. Të cilët po bëjnë namin, sepse dikush po i qellon dhe ata s'po marrin vesh nga po i vjen e keqja. Okej, 3 hoqim qafe, na ka ngelur dhe jetë tipi atje. Mission failed. Okej. Pra, ideja është që nuk do të bëja zhurmë, sepse me sa duket duhet i vrasim pra dhe njësisht folën pak më përpara në mënyrë të heshur, sepse në momentin që ata dëgjuan zhurma dhe kuptuan që dikush tjetër është kundërvën, do të vrasin pikërisht antarët ose ata njerëz që kanë marrë peng. Dhe interesi jot është që këta njerëz të cilët janë marrë peng ti shpëtosh, sepse do të shërbejnë pastaj që të bëhen pjesë dhe këta e rezistencës, grupit të rezistencës. Kështu që provojmë edhe një herë misionin, dhe kësaj radhe provojmë që t'i vrasim në mënyrë sa më të heshtur. Tani, reach the wisdom point. Okay, let's go. Kjo në fakt është një side quest, nuk është misioni kryesor. Siç e pat, ajo shenja e cila tregon dhe drejtimin nga e ke kundërshtarin, por nga ana tjetër është edhe zhiva e cila mbushet të tregon se sa i dukshëm je për kundërshtarin. Duhet të dhënë një farë ide se sa i fshehur je dhe sa jo. Atëherë, markojmë edhe një herë të gjithë kundërshtarët. I kemi këtej. Kemi edhe një kundërshtar aty. Pra, ai tipi andesh vetëm. Kam shtypjen se ai është kundërshtari më vulnerable, ose mund ta quajmë. Nuk është Assassin's Creed, por pak a shumë aplikohen rregullat deri diku te Assassin's Creedit ku sugjerohet që të gjithë sulmet t'i bësh në mënyrë sa më të heshtur dhe lirimet e pengjeve t'i bësh në mënyrë sa më të heshtur, që mos të rregjësh vëmendjen. Ups, tash këtu mund të futemi nga ku futemi? Kemi afër, por kam përshtypjen se nuk është zgjedhje e mirë që të nisem tash sepse ai tipi do të jetë aty diku. Ai po afrohet? Jo, nuk po afrohet. Okej, afrohet tipi aty. Okej. Liberate. Njërin e shpëtuam. Good. Hostages. Dhe këtë aty në fakt dhe të gjitha të shiritin e informacioni se sa pengje janë liruar. Ai ka përshtypjen të sulmoj. Dhe bëri zhurmë. Oops! No. Okej, vdes këta tipat me këtë dëshkuam përsëri. Pra, nuk është zgjedhje e mirë edhe nga ana tjetër që të shpëtosh këta pengje sepse do marrin armën dhe do nisen dhe do të prishin gjithë misionin, sepse po është në fakt një open world, që ka thotë se ke disa mënyra se si mund ta shpëtosh dhe mund ta rregullosh misionin, mund ta zgjidhësh misionin në këtë rast mund ta kryesh. Kështu që japim edhe një tentativë tjetër pa i shpëtuar pengjet. Provojmë që t'i vrasim edhe një herë këta tipat. Peng Marsit, ta rebelët. Të jemi afër. Kam një person i cili më ndihmon në kufje, duke më dhënë informacionet, cilat unë po neglizhoj totalisht, për hir të vërtetës. So, aty kemi vetëm një peng. Gjejmë agresorët. Open your arms to the Father.
të cilët po bëjnë namin këtu. Okej, janë aty. Okej, ja ku janë të katërt. Pra katër, keqbërës kemi. Desh na dalluan për pak fare. No, futu brenda. No amount will put out this fire. No amount will absolve you of your evil. Dikush do afrohet tu dhe do haj super keq me një takedown super silent. Më shiko njëri. Sepse në rast se unë thjesht shfaqem pak dhe okej, ky tipi duhet të afrohet, por nuk duhet që të sulmoj me atë gjën. Se ndryshe e hëngra. Tre kam në sy. Kam në vëzhgim. Çka do thotë se këta nuk i bëjnë dot gjë të marrëve peng. Këtë tipi nuk e gjen gjë! Okej, kjo tash nuk ka kuptim. I shkarkova një karikator të tërë në kokë dhe ai nuk vdiq. Çfarë më thon kjo? Do të bëj një takedown tjetër. Do ta vrasë në mënyrë të heshtur, gjë që po mundohen për kaq kohësh, por kjo nuk po ndodh, sa duket. Far Cry në fakt ka marrë kritika, nëse më të quash, ose vlerësime, tamam, të mira në fakt që nga momenti që ka dalë që në Mars, megjithatë ka marrë dhe zëra, nëse më të quash, të cilët kanë folur për vështirësinë goxha të konsiderueshme. Këtu jemi në modalitetin normal, sepse në fakt luaja luhet në tre modalitete, easy, normal dhe hard, sigurisht, që se kush janë këta tipet që luajnë hard, ata qofshin. Ne e provojmë edhe një herë të fundit, nëse ja dalim dot apo jo ta kryejmë të mision, nëse s'ja dalim e lëm fare dhe presim që të bëjmë ushtrinë që t'ja dalim band të mësojmë si luhet. Okej? Kemi një peng këtu. Këtu nuk e kemi kundërshtarin. Pra këta peng marrësit edhe njerë. Tere, përdorim suzet për t'i parë këta. Pengu qeni, agresori. Agresori atje, ai du të hequr i pari, ai tipin atë flak hedhsen. Dhe të këtë marrë Elon Musk, apo nuk e di ku t'ja ka marrë. Kostumin dhe të këtë marrë Iron Manit ose Tony Starkut. Kjo është pak për e sigurt. Kjo për shkak të pavdekshmërisë që i ka ofruar. So, po ti isha ofruar këtu plak, do të kisha hequr qafe rehat fare, por ti nuk po afrohesh. Ata po vrasin derat, po derat si po i vrasin? Okej, hajde këtu plak. Si ti afrohesh dhe vjen këtu, mund të heq qafe një herë mirë. Por ti jetë soplegeni, dhe ti nuk afrohesh. Që ose unë dalë aty dhe të vrasë ty rezikoj gjithë shka dhe s'ka shanse pastaj. Okej, aji tipi për largohet. Aji ndej është ndej. Ta nuk e kanë mëndjen, mund të hajë qafe këtë fare thjeshtë. Okej, e hoqim qafe njëri, largohemi. Po, ik, shpëtuam. Okej, një e vram. Një iku. Good. Ku jeti tjetëri? So. Po ky zjarri nga erdhi. Ka marrë zjarë gjithçka. Për pak. Okej, e mbyllim me kaq. Misioni arriti deri diku dhe një kundërshtar e kishte ngelur, por e mbyllim me kaq. Ky ishte dështimi i 3 apo 4 brenda kaq minutave. Vazhdojmë akoma të ngelemi tek bota fantastike dhe super e ëmbël e Google-it dhe në fakt do më besoni dhe do të pajtoheni me mua kur them që është një botë fantastike dhe interesante e cila kujdeset goxha për sigurisht për klientët e saj, por nga ana tjetër sjell alternativa të mira, zgjidhje të mira për njerëzit të cilët kanë vërtet nevojë. Dhe kur mendon si koncept është goxha e thjesht duhej që teknologjia të shkonte në atë pikë dhe dikujt të shkonte në mendje që të krijonte diçka të tillë. Flas për një aplikacion i cili quhet Google Lookout që
mbështetet në fakt në artificial intelligence, machine learning dhe object recognition. Pra është një lloj software i cili mund të instalohet tek një kamera që mund të jetë smartphone ose një aparat tjetër i cili mjafton që të ketë një sistem operimi Android ose dhe iOS, le të themi, i cili nuk ka nevojë fare të ketë internet për të njohur objektet në përditshmëri dhe këto objekte ja detajon në mënyrë të përshkruar në kufje me anë të komandave vokale personit i cili ka vështirësinë të parë. Pra personat e verbër, të cilët deri dje ka pasur vështirësi në të ecur, sigurisht që do të kenë tashmë një alternativë tjetër, një aplikacion konkretisht i cili do të ndihmojë pra që të njohin objektet, qofshin ato gjëra të gjalla ose jo. Bravo Google. Këtë logon jam shumë i bindur që e ke parë gjithandej nëpër Tiranë, por dhe jo vetëm, por edhe në kafenen tënde të preferuar, jam shumë i bindur që e ke parë. Pikërisht këtë logon është logoja e miqve tanë të kaq kohëve tashmë që quhen pikërisht Electronic Line, të cilët ti i gjen tek rruga Minepeza dhe tek sheshi Wilson, të cilët ofrojnë aparatet të autorizuara nga Apple, service të autorizuar nga Apple dhe njëkohësisht të ofrojnë pasaj dhe blerje online tek dyqanet e tyre me fundit që quhet electronicline.eu, të cilët nga ana tjetër të mundësojnë që të fitosh dhe dhurata, një gift box nga Electronic Line. Në rast se ti bën share kësaj videos që je duke parë tani live streamin tek faqja jonë zyrtare në Facebook, dhe po të ke njëta faqe, duhet të qëndrosh aty, ti bësh një refresh në fund të emisionit, sepse ne do të publikojmë një pyetje nga Electronic Line dhe në rast se përgjigjesh sakt dhe më shpejt nga të gjithë të tjerët, do të fitosh dhurata nga Electronic Line. Shkojmë tek Sony dhe flasim në fakt për një aparat, një sensor më konkretisht të cilin Sony e ka prezantuar dhe unë nuk kam ndërmend të hyj detajeve sepse nuk marr vesh nga ja në fakt. Dhe është në fakt një sensor i cili do të aplikohet tek pothuajse të gjithë smartphone-et e tjerë, sepse ndoshta nuk e dije, Sony në vetvete tek aparatet të smartphone-et e saj që nxjerr ndoshta për sa i përket konkurrencës nuk është se ka një pozicion solid, por nga ana tjetër sa i përket sensorëve të kamerave vazhdon akoma që të jetë lideri në tregun e kësaj industrie, sepse në fakt një pjesë e madhe e smartphone-ve të cilët i keni në duar tuaja bazohen pikërisht tek CMOS, që është sensori i kamerës i prezantuar nga Sony, i cili do të shkojë kësaj radhe një hap më tej me një sensor të ri të quajtur IMX586, i cili do të bëjë të mundur që të kesh 48 herë më shumë cilësi tek fotot që do të bësh. Në fakt ka pasur alternativa që nga Nokia, që nga Huawei me P20 Pro në fundit të nxjerr tashmë së fundmi, të cilët janë munduar që të prezantojnë përpara botës një pikselacion sa më të fuqishëm dhe një detaj të kamerës sa më të mirë, por nga ana tjetër kjo do të çonte drejt një lenteje e cila do të ishte goxha e madhe, duke e larguar, le të themi, goxha nga funksioni i saj kryesor, një smartphone që është duhet të jetë i mirë, i fuqishëm, por të duket edhe bukur nga ana tjetër. Dhe ajo pjesa e pasme e kamerës e dal ashtu do të ishte e shëmtuar. PureView-ja 808 e Nokias në fakt ja dilte mban po ishte e shëmtuar, le të themi, ndërkohë që Sony ja ka dalë mban që këtë cilësi kaq të fuqishme dhe këtë zoom kaq të fuqishëm të mundsoj në një sensor goxha të vogël. Ngelemi përsëri tek një të kompanitë, tek Sony, e cila pavarësisht se në smartphone e thamë edhe një herë, nuk është se ka një pozicion kush e di të konsiderueshëm, por për sa i përket gaming, le të themi që është lideri i kësaj industrie, sepse në fakt Sony ka kaluar, le të themi diku tek 5 vjet që nga lançimi i aparatit i serisë më të fundit të aparatit të saj, që është pikërisht PS4, dhe ka kaluar goxha kohë dhe nuk ka nevojë që të lançojë një produkt tjetër, sepse vetëm me këtë platformë e del mban që të konkurrojë Xbox e cila ngeli vit për vit duke nxjerr aparatet e reja. Në fakt PS nxorri vitin që shkoi dhe dy versione, PS4 Slim dhe PS4 Pro, nga ana tjetër tashmë duke u bazuar dhe duke munduar që të prek pikërisht telat e zemrës në një nga pikat më kryesore të gamersave, që është pikërisht Spider-Man, videoloja Spider-Man, e cila nga Insomniac kësaj radhe ja ka dalë mbanë që të nxjerr produktin e saj më të mirë të deri tanishëm, ka bërë një bashkëpunim duke nxjerrë një version interesant, i cili vetëm në look le të themi është i bazuar të i gjithi themed after, i cili i gjithi është tematizuar totalisht pas lojës pra që do të nxjerrë një Insomniac Spider-Man. PS4 Pro pra në një layout me gjithë Spider-Man, me gjithë pra logon e Spider-Manit, i cili brenda do të ketë një kopje virtuale të lojës dhe sigurisht memorin dhe gjitha specifikat e tjera. Edhe vetë leva e kontrollit do të jetë ndryshe nga klasika e PS4, do të jetë e kuqe dhe e bardhë.
Vazhdojmë kemi tek video lorat së radhe për platformën mobile, e cila sa më shumë kalon koha, akoma më shumë zgjerohet, duke u bazuar kështu edhe tek statistikat më të fundit të Epic Games me kryelojën e momentit Fortnite, por nga ana tjetër dhe PUBG-ja me gjithë fanset e saj. Kam gjetur një version tjetër të gaming të bazuar tek AR, sepse në fakt AR-i i parë i zbatuar në videolora ishte pikërisht Pokemon Go, e cila deri para 2 vjetësh, në gjithë kohën e 2 vjetëve nuk është se kishte një konkurrent, le themi solid, përpara një muaj doli në fakt edhe pikërisht Jurassic Park, e cila ishte bazuar tek AR, por nga ana tjetër Google tashmë është bërë e hapur, pra Google Maps është bërë e hapur për të gjithë developer të tjerë, për gjithë zhvilluesit të tjerë të programeve. Dhe nga ana tjetër dhe AR Kitty, qoftë i Google-it, qoftë edhe ai i Apple-it, tashmë janë më të hapura për third party zhvilluesit për atë third parties, të cilët kanë mundësuar tashmë që të ketë versione sa të duash të lorave të tjera të cilat do të jenë të bazuara tek AR. Titulli më i ri i kësaj lloji kategorie loje është pikërisht Ghostbusters, për ata që kanë parë Ghostbusterin e vjetër, pa u treguar këtu misogjinistë, në fakt ky i fundit me femrat nuk ishte aq i mirë. Vetë filmi, po kam fare për filozofinë e filmit. Ghostbusters do të jetë loja e re e augmented reality based, e cila do të fiksoj pas telefonit tënd që ti të shkosh në locations në vendodhje të ndryshme, dhe ndryshe nga Pokemon Go ku me Pokeballs duhet kapje Pokemonat, sëra do të kesh një aparat i cili është me protone që mund të vras fantazma dhe përbindshra që ndodhen në të gjithë qytetin tënd. Jemi ke Samsungu dhe flasim për një koncept të saj lidhur me një nga aspektet më të bukura të fëmirisë dhe jo vetëm. Në fakt janë pikërisht water slides, to rëshqicet të cilat janë me ujë, të cilat kanë si qëllim kryesor thjesht fare ti të zhytesh në një nga këto tubat, të cilat në shpejtësi të lartë të rrotullojnë në hapësira të ndryshme të fuqizuar sigurisht të mësuar nga uji dhe të zhytesh përsa në fund fare tek piscina. Në Gjermani që nga hapur water slide VR i parë, i cili vjen nga Samsung. Çfarë Samsung ka bërë është që ka sjell disa aparate të cilat janë pikërisht VR, të cilat janë powered by, të fuqizuar nga smartphone, më konkretisht S8-at, të cilat sigurisht janë kundër ujit, dhe nga ana tjetër mundësojnë që aparati menjëherë të karikohet me anë të wireless charging, çka do të thotë se gjithë aparatet mund t'i vësh nëpër poca dhe t'i heqësh dhe i vësh nga ana tjetër, çka do të thotë se do të karikohen goxha shpejt dhe shërbimi është goxha interesant, por ajo çfarë është thelbi i të gjithë shërbimi është që do të vësh të headsetin e VR-it, hap aplikacionin tek smartphone-i i caktuar pikërisht tek S8-a që ndodhet aty, dhe S8-a duke kuptuar të gjithë pozicionimin tënd në hapësirë dhe duke ndjerë dhe ambientin, do të shfaq tek sytë tu në fakt forma digjitale, të cilat për hir të së vërtetës, dhe kjo në fakt nuk është faj i Samsungut dhe askujt tjetër, thjesht është faza e teknologjisë për momentin, të cilat lën goxha për të dëshiruar sepse ngjasojnë goxha me periudhën e PlayStation 1, le të themi, për hir të së vërtetës. Që është në fakt një këndvështrim interesant, një alternativë interesante, por nuk e kuptoj se çfarë të keqe kishte një water slide pak të VR-in, ku qëllimi kryesor është që në shpejtësi të lartë të shkosh nga pika A në pikën B duke rrulluar në tunele të tjera. Nëse duhet mundohen që të japin eksperienca të tjera për sa i përket anës vizuale, por deri në momentin që këto eksperienca vizuale të jenë të perfeksionuara dhe ndryshe dhe më të mira të paktën se sa realiteti, është më mirë që këto alternativa mos i nxjerrim fare. Është momenti akoma që të bëni share videos që jeni duke parë tek faqja zyrtare Tv Albania në Facebook, sepse do të keni mundësinë që të fitoni dhuratën e radhës nga miqtan të dyqan taksi, që është pikërisht kjo zgjidhja e mirë për ata që nuk kanë CD apo radio tek që nuk i punon tamam kasofoni makinës, sepse në fakt ky aparat të mundson që ta karikosh smartphone-in tënd dhe nga ana tjetër ta lidhësh me njëherë pa ndihmën e AUX-it, po vetëm me Bluetooth smartphone-in tënd me kasofonin duke bërë të gjithë koncertin brenda makinës ëndër që ke basur gjithmonë dëshirë. Dyqantaksi.com është website i tyre zyrtar ku ti mjafton që të futësh pikërisht emrin, domenin tek pjesa e URL-s të browser jot. Do të shfaqet menjëherë gjithë katalogu i produkteve jo vetëm digjitale të dyqan taksis, ku mjafton të zgjedhësh produktin që ti do dhe postieri do të vjen ta sjellë në shtëpi dhe të gjithë shkëmbimin e parave bën në mënyrën sa më të sigurt mano a mano. Dhe njëherë bëj share videos për të fituar pikërisht këtë dhuratë nga dyqan taksi.
Asnjëherë në historinë e njerëzimit nuk ka pasur një përdorim kaq masiv të njëjtit produkt tek të gjithë duart e njerëzve. Nuk po flas vetëm për smartphone-in si koncept në vetvete, por për një produkt të lançuar nga një kompani. Në rast se smartphone-i jot është high-end, që nga mid-end, që nga kategoria e mesit deri tek e larta, ti je i bindur që xhami i cili mbron pikërisht smartphone-in tënd, ti je i bindur që është Corning Gorilla Glass i një gjenerate të caktuar. Gjenerata më e fundit është pikërisht Corning Glass Gorilla 5, dhe ndërkohë që kanë nxjerrë tashmë më në fund kjo kompani 6 pikërisht serinë më të fundit të saj, e cila duke u bazuar në studimin e tyre më të fundit, ata kanë thënë që një njeri i zakonshëm i bie smartphone-i, telefoni i tij nga dora sepse është e pashmangshme. Në fakt, smartphone-i i tij i bie nga dora të paktën 3 deri në 4 herë për gjatë vitit. Dhe nga ana tjetër, okay, në rast se të bie një herë dhe shpëtove dhe je okay, po në rast se të bie disa herë dhe je njeri jo dhe aq delikat me aparatin tënd, ai xhami shkret sigurisht nuk do të rezistojë. Corning ka nxjerrë versionin e saj, gjeneratën e saj më të fundit, që është pikërisht seria e 6, e cila supozohet që do të durojë deri në 15 rënje nga, le të themi, baza normale, nga lartësia normale e përdorimit të dorës. Duke bërë disa teste të tyre, kanë arritur pra deri në numrin ekstrem, numrin rekord tashmë të 15 goditjeve. Ajo çfarë është përbërë, tash ka përbërë avancim për sa i përket fushës së xhamave mbrojtës ose ekraneve të përdorura, ka të bëjë në fakt edhe me Corning, me pikërisht pjesën e harkuar të ekraneve, siç e ka S9 ose gjithë linja e S-ve tek smartphone-i, tek Samsungu e aplikuar më shumë, por edhe tek iPhone-i dhe të gjitha produktet e tjera, e cila ka çuar në këtë pikën tjetër që nuk e ka bërë tashmë smartphone-in që të thyet i gjithë në të gjithë pjesën tjetër. Edhe një herë, në rast se smartphone-i jot është mid-range, pra i kategorisë së mesme deri në atë më të lartë, ti je i bindur që mbrojtja është pikërisht ose xhami është i prodhuar nga kjo kompani e cila quhet Corning, e cila tek Gorilla Glass 5 ishte goxha mirë, tashmë kanë nxjerrë gjeneratën e saj më të fundit quajtur 6. Shkojmë tek rrjetet sociale dhe në fakt jemi tek Instagram dhe kam përshtypjen se pak a shumë edhe ju si unë e keni një nga pyetjet më kryesore në kokë. Për sa i përket listës së njerëzve të cilët duken pikërisht tek lista kur ti hedh një story dhe do të kontrollosh pastaj se kush e ka parë të storyn, crushi, fiksimi i momentit ose njeriu të cilin ke goxha xhan e shikon gjithmonë aty tek ajo lista dhe dyshimi jot kryesor ka qenë gjithmonë që mos ndoshta ky është njeriu i cili më kontrollon më shumë profilin dhe kjo ndodh nga ana e Instagramit. Kanë qenë pjesëtarët edhe vërsh të cilët kanë shkuar tek zyrat e Instagramit dhe kanë bërë një pyetje pikërisht njeriu i cili merret me këtë pikë dhe duke zhgënjur dhe thyer zemrat e të gjithëve në fakt jo, crushi, fiksimi jot i momentit nuk e kontrollon vazhdimisht profilin tënd. Pra, dhe nuk është kjo arsyeja pse ai të duket në ndër të parët e listës tek Instagram Stories. Në fakt je ti ai që kontrollon më së shumti profilin e tij, bën like atij, bën DMs tek ai ose tek njerëz të tjerë të cilët e shfaqen tek ty. Dhe nga ana tjetër sa më shumë që ta kontrollosh listën e njerëzve që kanë parë storyn tënd, aq më shumë Instagram do mundohet që të tregojë se ka dhe njerëz të tjerë. Pra duke munduar që të bëjë që të interaksionosh, të ndërveprosh me sa më shumë njerëz të tjerë. Nga ana tjetër një informacion interesant i cili u zbuluar dhe u mor vesh tashmë, është që në fakt Instagram dhe algoritmet e Instagramit pas kanë një lidhje edhe me algoritmat e Facebookut. Pra në rast se ti ke një marrëdhënie të shëndetshme me një person në Facebook, edhe në Instagram, me sa duket ky lloj algoritmi do të duket. Mund t'ja shfshehësh botës sa të duash, por Facebook dhe Instagram di itinerarin e veprimeve të tua, ka tamam inventarin e veprimeve të tua dhe në fakt të gjithë stalkerimin që ti i bën crushit fiksimit tënd do të shfaqet pikërisht tek lista e njerëzve të cilët shfaqen tek stories. Shkojmë tek kompania MM e Instagramit, që është pikërisht Facebooku, e cila përpara disa kohësh lançoi në fakt një projekt i cili do të bazohej tek lançimi i internetit me anë të dronave fluturues, sepse në fakt po hyrë së vërtetë sipas statistikave, më shumë se gjysma e botës vazhdon akoma të jetë në errësirë digjitale, me fjalë të thjeshta nuk ka internet. Sigurisht që Facebooku dhe kompanitë të mëdha të cilat bazohen tek përdoruesit do të mundohen që ta ndriçojnë pikërisht zonën me errësirë digjitale. U mundua edhe Google edhe Facebook me njëra me drona Facebooku me drona
ndërkohë që Google mundua me balonat me energji diellore që të projektonte internet, por të dyja projektet dështuan. Facebooku nga ana tjetër nuk ka hequr dorë dhe ka lançuar projektin e saj më të fundit të quajtur Athena, i cili do të ngrejë në atmosferë satelitë të cilët do të lancojnë internet tek zonat e tyre më të errta, duke ju mundësuar kështu shumë më shumë përdorrues të tjerë. Dhe kur e mendon në fakt si teknologji nuk është shumë larg, sepse SpaceX tashmë ka filluar lançimin e satelitëve. Satelitët i ka Facebooku, çka do të thotë se interneti dhe lançimi i dritës tashmë digjitale do të jetë goxha i afërt. Një kompani e quajtur Toto, e cila tërhoqi vëmendjen e njerëzimit në 2017 në CES Consumer Electronic Show në Las Vegas, në fakt ka prezantuar, ka kohë që në fakt është tek industria e banjëve, tualeteve dhe tek gjitha aparaturat luksoze, ka prezantuar një objekt teknologjik, më sa duket, i cili është pikërisht një vaskë e cila gjithçka që bën duke bazuar tek masazhatorët, tek mënyra se si e distributon ujin, tek përmasat e saj të cilat lejojnë që të shtriqesh në të gjitha drejtimet në mënyrën që ti dëshiron dhe tek jastëku i cili është i gjithë adjustable, i lëvizshëm sipas preferencave tua, mundohet që të imitojë sensacionin, ndjesinë e gravitetit zero, i cili kryesisht është në hapësirë, pra, kryesisht, pjesë më të madhe, gjithmonë aty është hapësirë. Me sa duket Toto ka prezantuar këtë lloj vaske e cila do të mundohet që të qetësoj trurin dhe të nga dalsoj deri dikur procesin e saj, duke relaksuar dhe trupin tënd, e cila për më tepër të relakson pastaj në rast se mundesh që ta paguash ose kredin ose portofolio të ta lejon që të blesh një vaskë prej $19,000. Se përket robotikës, kohë të fundit kemi folur kryesisht me lajme të reja nga Boston Dynamics dhe MIT, kësaj radhe shkojmë pikërisht në pjesën tjetër të botës, shkojmë në Azi tek japonezët dhe kompania e tyre e quajtur Melting, të cilët kanë prezantuar një robot bionik, i cili është marrë kryesisht me vetëm një aspekt të një roboti. Roboti ideal do të ishte një robot i cili do të ishte autonom, të lëvizë në mënyrë pothuajse të njëjtë me atë të lëvizjes më perfekte deri tashmë, që pikërisht lëvizja dinamike e njeriut, por këta janë marrë kryesisht me përdorimin e dorës. Me sa duket Melti nuk është autonom, nuk mund t'i lëvizë gjërat vetë, duhet të ketë nevojë për një kontrollues, për një controller, secili nuk do të jetë një joystick PlayStation, por do të jetë një palë doreza, të cilat duke kopjuar lëvizjen e dorës tënde do të lëvizin në mënyrë sa më eksakte, në mënyrë bionike duart e këtij roboti. Çka do të thotë se është një gjymtyr e bërë mirë. Në rastin kur këto dy lloj teknologjisë, sepse kjo është ajo çfarë duhet parë in between the lines në këtë rast. Duke parë një kompani si Boston Dynamics dhe MIT, pra universitete, të cilat janë deri tashmë në fazën ku kanë krijuar robotë të cilët në mënyrë autonome mund të vetë balancohen dhe mund të marrin vendime. Në momentin që kjo lloj teknologjie do të shkrihet me këtë teknologji bionike të lëvizjes së gjymtyrëve specifikisht duarve kësaj radhe, do të kemi pra në të ardhmen një robot i cili do të jetë afër perfektes. Okej, flasim për hapësirën, është ndër të pakët radhë që flasim për hapësirën, sepse në fakt në fundit nuk është tek aq shumë zhvillime për sa i përket International Space Station, i cili tashmë për herë të parë pas kaq vitesh nuk do të jetë më vetëm, por do të shoqërohet dhe nga inteligjenca artificiale. Nuk do të ketë një robot prezant aty, por do të jetë një ekran i cili është i gjithë i fuqizuar nga inteligjenca artificiale që quhet Simon, i cili është në fakt akronimi për Crew Interactive Mobile Companion, shoqëruesi pra interaktiv i ekuipazhit, i cili do të ndihmojë, do të asistojë të gjithë ekuipazhin e stacionit ndërhapësinor që të kryej eksperimente të caktuara, të gjitha të mundësuara pra edhe një herë nga machine learning dhe nga artificial intelligence. Në fakt, fotot e para që shikon janë një fytyrë pak e frikshme, le të themi, por që në fund fare do t'i shërbejë për qëllimet më të mira shkencës hapësinore. Është momenti të përshëndes, të rikujtoj edhe një herë që duhet të ndiqni miq tan të Alba Game Electronic Line dhe të dyqan taksi dhe t'i bëni share video si jeni duke parë tek faqja zyrtare edhe një herë në Facebook Tv Albania, sepse në fund të emisionit do publikojmë do të treja pyetjet nga këto kompani që ju do fitoni dhurata nga Electronic Line, Alba Game dhe nga dyqan taksi. Duhet ju rikujtoj nga ana tjetër që t'i bëni download, download aplikacionin të Vodafonit që quhet My Vodafone për të pasur bilancin dhe informacionin e gjendjes tënde të minutave, mesazheve, tek
gigabajteve sigurisht, dhe sigurisht të futesh pasaj tek Vodafone Shake për të fituar dhurata nga Vodafone. Sigurisht që duhet na ndiqni ne të jeni tek të gjitha rrjetet tona sociale, Tv Albania kemi emrin gjithandej, Facebook, Instagram, Twitter, tek faqja jonë pasaj edhe në YouTube, që quhet Tv Albania, keni dhe playlistën e dedikuar të Geek Roomit me të gjitha reviewt dhe materialet e prodhuara nga Geek Room, le të themi, dhe sigurisht dhe website-in tonë që quhet intv.al, por nga ana tjetër duhet se s'bën që t'ju ftoj të gjithëve që t'i bëni follow në Instagram, vllajt më të vogël dhe më të ri të gjithë familjes Init, që është pikërisht In Smart, është seksioni jon i dedikuar ndaj teknologjisë, që është super i updateuar në fakt dhe ka lajmet më të fundit për sa përket teknologjisë, jo vetëm ato që diskutojmë këtu në Geek Room, por pafund lajme, të cilat updatetohen për ditë me plot lajme çdo ditë në fakt. I thash të gjitha në fund, kështu që unë do t'i përshëndes. Unë jam Jonka, ky është Geek Room, gjithë mirë. Mirupafshim. Ardhmja fillon sot me Connected nga Vodafone. Ready?